Për një kërë shkene vetë. E të më shqipë si këmë vero. E po pangu në vërë. Ja doja këtë vetë. Ja doja këtë vene. Ja ka daj daj në zbi. Shke po po paket. I pas ka daj lo ajdu laud. Ljumë ta shika vetë. Ai si kai be o bu bu Hayde belli hayde Lagol mey azir Esmeto ay no lavut Sol de prexime Poi aclo io ai no lavo What you call the matter Shmei terlimi Iglo shiba et lerelele
Vazhdojnë për tash minusin e bajraktarit, minusin e Azanit. Hoppa hoppa, zaka zaka bili bili, Europa. Hoppa hoppa, zaka zaka bili bili, Europa. Sina Mafia, penusë e vlot, vet Hasan Mafies. Yasha, yasha, ah. Oh, yasha, baby. Abedini, shpetimi, kujtimi dhe rama për nusën e paraktarit, për princeshën. E shka për gënoj Azanin. E Azanin për qefi, e Azanin për qefi. E paraktara ki ka qelu vëndet. Visari, Visar Bosi, Preveni, special vetëm për nusën e Azanit. Aki ka bini, special për paraktarin, Azanin. Prështë e muzikën, bini. E lumi ju në mon. Umër e bilbin, shka për kruj e bëqef. E ak në i përgjep. Vedati dhe shkurta për paraktarin Hasan Patronin. I tash Hasan Patronin. I tash Hasan Patronin. Knova përgjep. I Hasan Bek. E mor djaloj nije, e mor djaloj nije.
Şebak Treble. İş kapatma yavun More bayraktar. E bayraktarın İlluma hazan mafiyen. İş kahpek roi me male. İhlumi yulma kede giga bili kecilu bayraktar. E bayraktar. Non, ia de nova para chef, e a nova para chef, e a nova. E a Silva San, e a San nos vai ser, e a Silva nos vai ter, que é bom o banquete. E paska shuajte lumë si nani. Ekzoni, për dojnë e vetë Asani, për mafine i bëbyrës. Lule kuqe, Asan lule bam. Lule bam. La ba la ba la ba lo fo fo fo. Hey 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 hey. Arrivi arrivi arrivi. O galasana man, evo morazani. Tu vot voi, sol de aparti. Sol de aparti. Yaş Hamidi. Hey! Yaş Hamidi. Hamidi. Vedati pëllot ekse për dushmat e asolin. Arrëve në zonë. E Hasan hova hova. Wasina na begun, e veta jeknova, e veta jeknun. E ale le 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 le. Misafin e dëruar, kush do me bletit fodhja të kësaj dasmës. Për ndrysh që kush është i thirru në banket, dhe të lemrat e studio beta.